Ja ku jemi në këtë pjesë të dytë e emisionit në tre ngjarje të së njëjtës datë. 8 tetori përkon pikërisht me 90 vjetorin e mbretërisë shqiptare, një festë që pritet të organizohet në oborrin e rezidencës mbretërore, gjithashtu datëlindja e mbretit Zog, por edhe arsyeja më e fundit 2 vjet martese e princit Leka me Elia Zaharian. Janë këto arsye që unë vazhdoj të gjendem së bashku për këtë intervistë kaq të ngrohtë, por edhe shumë të afërt familjare me princin Leka. Leka i dytë, duhet të themi, si është titulli zyrtar? Titulli zyrtar është nasje e Prince Leka, Anwar Zogreza Budua, i Shqiptarve. I Shqiptarve. Jemi në tre arsye që na... Prince Leka është Prince Leka është... Jemi më thjesht në një bashkëbizetim më të ngrohtë dhe më të afërt. Po për të mbetur pak te 90 vjetori mbretërisë, ne dëgjuam edhe himnin për herë të parë, unë kisha kuriozitet se nuk e kisha dëgjuar ndonjëherë. Për të mbetur tek aktiviteti i sotëm, çfarë do të kujtoni në këtë 90 vjetor, cilët do të jenë ftuarit? Sot kemi aktivitetin që është më shumë për pjesën diplomatike dhe artistët të shqeje shqiptare. Kemi pasur dëshirë që të bashkojmë të dy bashkë. Dhe ne do kemi një recepcion shumë të thjesht. Do bajnë një fjalim për para miqë të dashëmijës që do vinë. Dhe ideja është që realisht për të respektuar datëlindjen për i Zog. Juve normalisht jeni edukuar në gjithë jetën tuaj me mbretërinë, me idenë e mbretërisë. Pse një mbretëri parlamentare është më e mirë si një republikë parlamentare në vizionin tuaj? Unë kam përshtypje, Pietra, që vetë mbretërinë tonë është veçantë nga mbretërinë të tjerë shqiptare në botë. Mm-hmm. Sepse mbretërinë shqiptare është bazuar mbi republikën. Mbreti Zog ka qenë presidenti pa shqiptare. 25-ën, pastaj më vonë është bërë mbret. 3 vite më vonë, 28-ën. Dhe unë kam përshtypje që krijon më shumë stabilitet. Ne dim luftët të tërmeshtra që bëhet, ose kompromisët shpeshje që bëhen për institucionin e presidencës. Po kjo nuk do thotë që realiteti është që Shqipëria sot është një republikë, dhe ne nuk jemi duke bërë një fushatë për ndryshimin e qeverisjes ose ndryshimin, ne jemi duke siguruar që rolin e famëson të jetë në shërbim. Por mendoni sot që është më mirë mbretëria në parim, jo konkretisht për Shqipërinë? Kam përshtypje që në parim, në shumë vende të botës, janë duke diskutuar sistemi i mbretërisë. Unë di që në Rumani, familje mbretërore rumune janë duke pasur shumë sukses në një bashkëpunim të përkryer me qeverinë e tyre. Ne kemi konfshin tonë që shtetin Malezes që kanë heqo fjallën Republike dhe kanë ftuar princin Malezi, princ Nikolaj, të rikthet në Malezi, kanë hafën një fundacion me fondët të shtetit Malezes, pikërisht që familjen e tyre historike mbretërore të jetë në funksion në shërbim të vendin. Në Shqipëri ka një kontekst tjetër sepse jemi më shumë e lidhur me popullin. Për natyrën që të varfër të njëzët ka qenë të shtypën nga regjimin e kaluar. Dhe në këtë drejtim, këtë janë aspiratët, dëshirën tonë të vazhdojmë punën, të jemi më të lidhë me problematikë ditore të shtoshë këtë. A mendoni ju që një ditë do t'jeni mbret? Unë nuk mendoj për të athën, këtë varët nga dëshirën e vëvullnetin e popullit shqiptar. Si që thash, ne jemi duke jetuar, dëshirën tonë është për të shërbyrë, pastaj si e mendon politika, popli, dhe miq brenda dhe jashtë Shqipërisë, të ardhën e saj, këto... Se besoni ju që është më mirë linja e gjakut, se sa po themi presidenti që është i zgjedhur nga populli? Fatkesisht, unë kam qenë vetë në prezidencë, kam punuar me dinjitet, me shumë dashuri për vendin tim në prezidencë të shtetit shqiptar, dhe kam kuptuar sa e limituar është prezidenca. Sepse prezidenti është në pushtet për 4 vjetë, nuk ka asë një pushtet, nuk ka asë një power, në kuptimin mundësi të ndryshoj gjëtë, fuqi të bëjë ndryshime, dhe për 4 vjetë nuk takon njëri. Sepse nuk ka akses, nuk ka mundësi që të jetë vazhdueshme. Mirë, në mënyrë indirekte është i zgjedhur nga populli. Në mënyrë indirekte, sepse është zgjedhur sistemin... nga deputetët, nga kuvendit, cilët janë zgjedhur në mënyrë drejt për drejt nga populli. Drejt për drejt, mos harro që ne jemi sistemi parlamentar. Po. Edhe sistemi parlamentar zgjedh me aspektin e politikës, me kompromiset, kush do të jetë presidenti. Ne jemi absolutisht demokratike, në formën e mentalitetit të votëve, të forcës politike, angazhimin e politikës, dhe
mbreti është vetëm thjesht një noter që kontrollon e sigron frymën e bashkimit kombëtar e frymën që çdo ligj implementohet është në prizmën e vizionin e përbashkët. If nuk e prizmën ka rëndësi. Kurse njëkohësisht presidenti është pjesë e sistemit politik. Ishtë dëtruë të votaj. Nuk në lejot së të jemi implementuar se me një krasë një krasë tjetër politikës. Edhe pavësin, independencët që kryot, mungesë e vrasisën bi pushteti edhe intereset partijake, duhet të kesh një institucion që është pavarë, që nuk kasë një bërgjë asë një përkujtë. Dhe këto janë gjërë që janë në vëzhëmësi. A keni ju normalisht keni pas të tëftuar edhe në dasmën tuaj, po cila është marrëdhënia me princat të tjerë në Europë dhe në botë, marrëdhënia më e ngushtë ju do të veçonit? Po kemi miqësitë më të gjitha. Dhe nuk shkon që të them që kemi më shumë ose të veçojmë me njerëz të tjerë. Po, unë të jo, ndoshta që mund të kishte dëmisi të natyrshme më të afërt, jo në kuptimin politik të marrëdhënieve, po në kuptimin miqësor. Jo, nuk ka politike mes familjes tonë, sepse jemi të gjithë kushëri, edhe distancojmë politike. Politike bën qeverit, politike bën institucionet, ministët, ambasadorët, kësë ne kemi mbëdhënjet një zore mes nesh. Pa tjetë që ekziston një pasion që në Sicili kemi interesit të vëndin tonë për parë, dhe kemi dashuri për vëndin, për të shërbyrë, për të ndihmuar. Do të them që jem shumë ngëzuar që në basë dasës është stimuluar kuriositetin për Shqipërinë. Dhe si vjetë kemi pasë disë vizite, kemi pasë Prince Guillaume i Luxemburgut që ka adhu bashkë për dy ministët për një pushim. Kam folë me miqtë të tjere që janë të rajonit, si që dhe shpresojmë që të stimulojmë nga Suedia, nga Norvegjia, antarët e familjet mbretërore që të vizitojmë Shqipërinë vetëm për vizite për qef. Sepse jo shto gjë mund të bëhet politikisht. Do vi princi Alberto Monacos dhe është shumë rëndësishme që ne të fillojmë që të kemi sa më shumë miqë dashamirë që janë duke ndihmuar shtetin shqiptar. Princi Monacos, për shembull, Albert, ka një fondacion të Medisit. Dhe pse të mos jemi edhe ne pjesë e angazhimit duke pasur një vizion shumë më të qartë, duke bashkëpunuar me partnerët të Evropës për Medisin, për shqetësimet. Kemi edhe miqë të tjerë që janë shumë të gatshme për të ndihmuar shtetin shqiptar për këshëllime. Kam pasur një takim me ish-kryeministin person të Suedisë, që ai ka shprehur kritikë gatshme për të ndihmuar qeverinë shqiptare në angazhimet për lobbyt në Evropë, se të Shqipëria nuk është më izoluar. Dhe në qoftë se ne nuk shfrytëzojmë të gjithë mjetet që kemi, në qoftë se janë ish-presidentët, figurët nga të gjithë spektrën e politikës, të jemi më të hapur, nuk të kemi mundësi të ndihmojmë shoqërinë e për popullin shqiptar. Dhe nuk këtë prizëm jemi duke bërë çdo gjë të jetë mundët që të ndihmojmë. Kjo do të thotë që krijohet një farë distancë nga përdiqëmërinë në Tiranë, debatët mediatike, politikanët që janë në medias dhe në parlament, po janë punët reale që ka një efekt të mëniheshme ku realizohen. Aktualisht, mund të themi që ju jeni në punë? Apo i quani vetën të pa punë, po ndërkohë me këto angazhime? Cili është statusi? Statusin tim është, kam vendosur vetë të jem në punë. Tani, pa tjetër e vëvlesoj shumë që bashkë me qeverinë e shtetit shqiptar, shpeshe ku kemi pasë nevojë për ndihmë, gjithmonë kanë qenë të gatshme. Kjo do thotë edhe me kohën Berishës, si që vekonë dhe Zoti Rama. Për ndihmë, për çfarë ndihmë? Për gjë teknike. Ne kemi pasë për shumë në fillim e vitit një bashkëpunim me ambasadën tonë në Budapest, me krimin e një muze, në muzeu kombëtar të Budapestit, të Hungarisë, kemi pas një ekspozit për mbretërinë Shqipërinë. Dhe shteti shqiptar ka qenë kryesisht në mbështetjen tonë. Kemi pas aktivitetet, një bashkëpunim të jashtëzakonshme me rajonin e Marsejës, me presidentin Meta, sepse presidenti Kurt Azhur është Renaud Muselier, që është kushërinë tim. Prandaj, nuk duhet lejojmë medjet ose grupimet e interesit të flasëm për Republikës së Mbretërisë. Unë kam përshtypje që
derisa ekzistojmë, ne kemi mundësi të japim mbështetje presidentit, kryeministit, dhe të jemi proaktiv. Pa hynë në debatet të përditshme që stimulojmë më shumë lajmet se sa ndihmojnë. Juve normalisht tani do duhet të bëheni gati që të përkushtoheni miqve tuaj, a do të jenë aktorët e rëndësishëm politik shqiptar të ftuar sot? Nuk mund të them, do të shikoni vetë, po unë besoj se ne do kemi shumë miqë, shumë dashamirës që do të vinë, dhe do të jetë më shumë një moment festimi. Ne nuk do flasim për asnjë gjë jashtë kontekstit për fitoren e 90 fitoren e Britërisë, po besoj se eventi do të fletë vetë. Unë jam shumë e kënaqur dhe ju falenderoj për këtë intervistë. Besoj me të më thatë e vetmja në këto përvjetore të rëndësishme që ju përkujtoni sot. Pse ky, edhe një pyetje e fundit, pse ky profil i ulët publik? Pse qëndroni gjithmonë të tërhequr? Unë gjithmonë tentoj të shmang intervista. Por gjithmonë jam gati që të promovojmë aktivitetet që e bëjmë. Për shembull, përpara pak ditësh ishte për një event golfi, mini golf në Malidajti, ose duke ndihmuar miq me promovimin e aktivitetit të tyre, librit, folëm me Josef Radi, edhe ditën sotme, për shembull, do kemi një intervist vetëm për në medjet, më duket mirë, dy medjet, pikturën që kemi nga mrapa. Janë shumë aktivitetet që ditë për ditë, në përditshmërinë tonë, jemi duke punuar. A duhet të punojmë edhe më mirë? A duhet të jemi më aktiv në media? Ndoshta këtu është një vërtetë që duhet të menduar. Po në fund të ditës ne nuk jemi këtu për të bërë lajm ose një fushat. Këtu është jetën tonë. Dhe çfarë ka të veçantë kjo pikturë? Do doja që ta afroheshim edhe çfarë mund të themi? Këto pikturë është bërë në 38-ën për dasmën e mbretit Zog dhe për ne është një vepër arti të jashtëzakonshme që është prodhuar në 38-ën nga një artist shumë e njohur Abëresh, Cavellini. Edhe një gjë të veçantë, nëse shikoni firmën e tij, datën që është vendosur këtu është vitin 16. Për shkak që në atë kohë ishte konceptin e fashizmit, edhe i vitin 16 e fashizmit italian. Që është pak kontradiktor, po në tregon vlerën edhe historinë e saj. Ka disë figurë të njërë të kohës, keni Prince Tati, Canciano, Prince Habib, që ka qenë matur me Sania, Prince Sania, keni Agol Doshishti, e Krim Libuhova që është nga mrapa aty, keni dy kontët Karioli dhe Vanani nga Hungaria, disë personalitetet e Krim Libuhova aty, po keni edhe Koçokota dhe Hishmet Delvina. Po pa tjetër keni edhe Mbretin Zog, personajët politik të kohës, po. Mbretin Shigaldin dhe Duki Genovas. Çfarë vlere ka për juve rikthimi i kësaj pikture në ambientin kryesor? Po, shqyqyqyr është kryë këthy. Këtu janë vlerët, në qëfës nuk të të mbrojmë ne, kush të të mbrojmë? Shqyqyqyr kemi pasë mundësi të kthejnë, se të ka qenë një dyqan për shumë vitën në Itali, edhe më në fund të kemi vendosur të kthejmë. Ose i plasimet të gjithë përshëduat ligjore italian ka qenë një punë me vete. Një punë me vete. Një dashëmirësi të vyre që ne falëndrojmë italianë, sepse këtu nuk është një vepë për arti vetëm shqiptar, po botërorë në kuptimin platë. Të gjitha nuse, të gjitha princesha dhe mbretëresha tani janë së bashku në këtë shtëpi. Edhe shpresoj se shtëpinë tonë në të ardhmen do të jetë hapur edhe për një pjesë publikut, do të hapim një muze këtu, sepse kemi dëshirë të jemi më të hapur me të angazhuar në jetën e Tiranës. Kam folur me kryetarin e bashkisë, me Erionin. Erioni është shumë modern, është ka një atmosferë, ka një vizion shumë të qartë, edhe shpresojmë se do kemi edhe bashkëpunime të tjera. Kënaqësi, do ju shohim më nga afër, do ju prekim, ëh? Dhe ku do vini me Albanin? Me Albanin?
pas jeni pak. Shumë pritur, shumë faleminderit. Shumë faleminderit edhe për ftesën, me kënaqësi do të jemi pak më vonë. Unë do të kem edhe një pjesë tjetër të emisionit në studio dhe pastaj me shumë kënaqësi në pritjen tuaj. Vetëm të kalon sa më mirë sonte. Edhe ju lutem nga ana ime të përshëndesim të gjithë teleshikuesit. Eftë urime për emisionin. Falenderoj shumë, prania juaj me këtë intervistë ishte një kënaqësi e veçantë. Ju falenderoj që e pranuat ftesë në pesë. Është kënaqësi. Faleminderit shumë. Ju faleminderit juve. Faleminderit. Do të jemi në publicitet me të tjerë të ftuar.